е моментът, в който ще разберем кой е победител в 22-я международен фолклорен фестивал Витоша 2018 година. And the winner of the 22nd International Dance Festival Витоша 2018 with 1020 points, с 1020 точки, е... is... Косово! E dha që jemi bu për mësysh të kone fundit, me majtë hudra me veti, Shqiponia gjithandej, Kosova gjithandej, është duke o përmendur të periudën e fundit, kështu që na gëzoje dhe ky lajm ku ansambli i këngëve dhe valëve shota në festivalin Vitosha Folk Fest 2018 që u mbajt në Bullgari, arriti të jetë fitues i 3 çmimeve kryesore, çmimin e parë, çmimin më të mirë për koreografi dhe çmimin më të mirë për muzikë. E në studio kam ftuar përfaqësuesit e ansamblit të këngëve dhe valëve shota, ushtruesin e detyrës së drejtorit, zotrin Nazmi Demaj, dhe Besnik Grajqevsin e solisti i parë në ansambl dhe njëkohësisht kryetari sindikatës ansamblit të këngëve dhe valëve shota. Mirë mëngjesi dhe mirë se erdhët në studion tonë, edhe urime për çmimin juve dhe krejt neve. Është një ndjesi e mirë që na dhat pikrisht të shtunën ku ishit pjesë e këtij festivali nga data 25 nëse nuk gaboj, deri me datën e ishit pjesë e këtij eventi kaq të madh ku në mesin e tyre pati edhe shumë shtete dhe Kosova arriti të merr 3 çmime. Keni marr krejt çmimet duket, a drejtor? Po fatkeqësisht vetëm një na ka shpëtuar. A vetëm një ju ka shpëtuar? Po çmimi për kostume. Edhe atë koha nuk na mundsoi sepse nëse të dilnim në defile me 100% edhe me kostume kishim marrë edhe më parë. Edhe që ndjesi patët në ato momente, e pris një këto shmime me që ka qenë kogja një konkurencë e madhe më në momente. Shqo, seriosisht ashtu ashtë, kanë marë pjesë disa shtete, duhet të cikë vetëm Rumunin, Rumunia ka qenë jashtë zakonisht e pregatitur, i kom për cilë edhe në ushtrimet tjera, mirë po kuptuat, nuk është hera e parë ansambli, se ansambli, gjdo festival që mbatë, ansambli këthet me shmime. Mirë po, si kësaj herë, në me thonë, 3 çmime, se di, Besnik nuk e moj men, ke marrë edhe çmimet para, është një djesi, kuptohet sepse në duhet të pregaditemi, po, me të vërtet e kam një trup, sepse unë punoj me trup të ansamblit, me jom është tuz dhe tyres, mirë po, korepetitor në ansambl, është da është punohet, t'ju përmba me regullave, sepse gjdo koreografi që e kivi përzgjedhë me udhëhecin artistik, e përshëndes Ilver Aslanoj, është dashtë të shkurtohen, sepse janë kriterë, kem pas 5 dhere në 7 minuta programe, edhe kem pas 13 dhere në 15 minuta. Të më thamë, duhet të adaptohemi, gjdo të i kalim ka sekvenca, kriterët kanë qenë asisoj, ju kemi përmbajt. Ashtu si është dashur. Si që është dashur edhe me të vërtet, jam shumë i gëzuar që e kemi marrë këtë gjepër këtë dhe. Juve që përmendë, zotë i Demaj, se ndështëta nuk e kujtoni ndo një rast të tilë që të triumfoni me kaqë shumë çmime. Por, më interesoj kemi e ditë para prakisht se a ka pas ndo një rast të ngjashëm në ndo një festival tjetër në ndërkombëtar ku keni marrë pjesë dhe keni triumfu. E thamë edhe jemi dëshmitar të asaj se shota për herë ka sjellë çmimin, por ndoshta jo kaq... Atë e cika dhe une, të tri çmimet jo. Kemi pas çmimet vendet e para, çmimin për orkeser, mirë po të tri çmimet edhe për koreografi, edhe vendi par, edhe për orkeser, nuk e mboj menë. Êshtë ndërlidhë, është shumë rëndësi me vequ, dhe më dhëmë, këtë arritë të kësaj radhe, të sukses e ansambli shota, për arsye se gjithë komponenta kryesore e qëllime dhe sukseset për shka thiremi, si ansambl, si festival, e kemi arritë ne.
domethënë komponente e koreografisë, domethënë dhe muzikës, ku e sjell edhe fitoren, domethënë çmimet kryesor, çmimin e parë, domethënë që është privilegj për ne. Komponenta përbërëse, pa cilat ndoshta edhe nuk do të fitoni çmimin e parë. Me që është Qiponia triumfoi aty, mos u penalizuat, sepse dhe Serbia më duket ka qenë. Jo. As ka qenë. Jo, ka qenë, ka qenë. Qen. Po a jeni penalizuar? Është shumë e rëndësishme me theksu në pjesëmarrjen tonë gjatë të gjithë ditëve që ishim konkurrent. Paraqitjet tonë në skenë që e mba për trupës artistike që ja vlen mi falendëru të gjitha artistat e valeve dhe të instrumentistëve, që edhe nga përfaqësues të ansamblit nga Serbia e kanë përkra dhe e kanë mirëprit, dhe më thonë, paraqitjen tonë artistike. Kështu që gëzimi ka qenë më të vërtet i madhë dhe është mirëprit për gjitha shteteve. Normal që kur jenë në konkurencë, konkurentet edhe ndohan të shgënjum nga njëherë, pëse se cilë ka dëshirën të arrinë qëllime që e kemi arritë ne, por kalum shumë mirë. Me siguri do të shpalësësh edhe diçka besnik për shikuar si tonë ato emocionet me që keni qenë pjesë e skenës, si jeni ndirë në ato momente në garën me shumë shtete tjera e kështu me ratë? Prej pozicionit të interpretusit, dhe më thonë, si valtar, dhe më thonë edhe si pjesa instrumentistëve dhe valtarve, e kam barën kryesore të paraqitjeve. Edhe gjithmonë është stresi nga ngarkesa se si dalim më mirë dhe si të arrijmë me kap suksesin që edhe kemi arrit. Dhe më thonë, njëhesh shumë e barë, njëhesh shumë e përgjësi edhe gjithkohë një ngarkumë se a do t'i arrim qëllimit, a do t'i arrim. Na është e vërtet që e tha dhe drejtori ma herët që jemi një trup që jashtëzakonisht punojmë shumë dhe jemi të përgatitur për misionin tonë që e kemi. Mirë po gjithmonë në konkurencë ka momente kur ndikon edhe emocionalisht çdo gjatë, dhe me thonë nga ambienti, nga rrethonat edhe mund të mos dalësh i suksesshëm ashtu si. Në këtë përfatësim, jemi kanë gjithë trupa në nivel dhe kemi paraqitur në njërën matë mirë artistike identitetin tonë, kulturën tonë dhe me siguri që gëzimi dhe nuk mungoj me fitoren që arretëm. Në futbol thuhet që nësh gol është letë, po të arruash rezultatin është më vështirë. Është shumë vërtet, më thonë, nga konkurenca që kemi pas, ka qenë edhe mund shumë që të fitoj edhe Rumunia, dhe më thonë, përshkak se ka qenë janë samë e jashtë dhe onesh profesional, dhe i kompletum gjitha pikat. Mirë po, falë juristë profesionale që është nga Federata Ndërkombëtare e Vallëzimit dhe festivaleve, po e ndëtuan dhe më anë edhe në verdiktin e tyre me poenat për ansamblin, që si ansamblin me kompletum, me mirë dhe me profesional. Që edhe për garat e tjera duhet jeni shumë përgatitura. Sa i keni vë qëllim dhe detyrë vetës, se thashtë më i rëtaruan i këtë rezultat? Jo, ne gjithëherë punojmë, për jo për rezultat kuptuat, mirë po ansambli shota punon gjithëherë të jetë në nivel, duhet të cekë këte të juria. Juria ka qenë prej disa shteteve, edhe që nuk kanë marë pjesë në festival, shamëll një ka qenë një austriak, mështi cekë tjera shtete nga Turqia, nga Macedonia, kuptuar nga Bulgaria, do me thonë kanë qenë juri profesionale që imi taku edhe në festivalet tjera, se ftohen, mirë po, me të vërtet, ne jemi paraqit edhe programin e kemi pas të tjilë, sepse kuptuat edhe koreografice, vetëm me valë, edhe jemi paraqit, kemi program barë komtar, që me të vërtet, janë koreografit e koreografet ndryshun, do kanë qenë 2-3 koreograf, që e kemi përgjithë programin, po janë koreografi reprezentative. Po nuk janë vetëm këtu, se në ansamblin shota ne kemi 20 koreografi gati në repertuar, cilat janë të gjitha në nivel të duhur. Me sa prej tyre u paraqitet këtë edicion? Ne këtë festival ime paraqit me 2 koreografi e kemi bërë atë minutajën 13-15 minuta,
ka qenë Dibra edhe Peshkopia, që janë gjashme. Në aty është dashtë të jeshtuat pak, të hyqet një minutash nga Dibra, njësoj nga Peshkopia dhe të bëhat ajë minutash. Kemi shku me valën e Tiranës, që herë zakonisht është pritë shumë mirë. Kemi shku edhe me valën Gjamadoni Via, kemi një koreografi se me do të natën e pari me paracitë. Të ishë ndëllidhen të kjo... Shumë mirë. Të kjo moment, dhe më thonë, në gjithë dhe të pjesmarë të festivalit ka paracitje, dhe më thonë, edhe jashtë konkurimit për publiku në festivalit, dhe më thonë, po edhe është janë ditë të caktume, ku ato është mërëna kriteriumit të konkurences, para juris, ku ato është minutajrat që e tha dhe drejtore, dhe duhet të përmbam. Dhe në programit duhet për shtatët asisoje që mos të kalem minutajrën të jetë mërëna karakterit e kriterive që kërkohet. Është shumë në nësime mundëllidhe dhe me ato maheret që pëtët drejtorën, se me sigurit kemi pas edhe sukseset tjera maheret. Në juria që ishë prezent, me juri profesionale, fatëmirësish ka qenë, e kanë qenë antarë të FIDAF-it, që është Federatë Ndërkombëtare e Vallëzimit dhe Festivaleve, ku e kam pas një pasqyrë për ansamblin tonë edhe në pjesëmarët maheret, si në Kore, në 2011 që kemi zonë venë e 3, mesin e 50 shteteve, në Byçik Mexhe, festivalin mëj madhë dhe mëj mire në Turqi, që kemi zonë venën e dytë, në Bursa që kemi qenë, dhe më thonë, po në 2013 që kemi zonë venën e parë, edhe sukseset tjera, dhe më thonë, kemi qenë në ansambel i njofër për jurin profesionale dhe pa dyshem që me prezentimin që kemi ba, dhe pastaj edhe u arret bindja për të marë shmimin. E përmbyllë të sezon, 6 mujorën e parë këti vitin, mënyrën më të mirë të mundshme, me 3 qmime që e përmendëm një o dërri më tash keni fitu, përveç qmimit parës e dytës e tretë. Cilat janë projektet për këtë sezonin e ardhshëm, tash 6 mujorën e ardhshëm për këtë vetë? Po jem të punua, dhe me thonë, një është i angazhu një koreograf nga Shqipëria, një koreografi një orë, Prevozi, Gjesh Prevozi. Profesor Gjesh Prevozi. Ajë do të bëjnë, është viti i Skënderbeut, duhet jem të punuar. Është në tri pjesë që do të punoj, pjesë e parë ka përfundu, po më do këtë lufta Skënderbeut. Pjesë e dytë do të bëhet dasme Skënderbeut dhe lindja djali Skënderbeut. Është një shfaqe koreografike 35 minutë që ansambli Shota për herë të parë bënë një paraqitje premierë të tillë, që me 25 minuta në skenë dojë dedikohet një qëllimit një temës saktume. E se së tha drejtori, dhe mon kjo është viti jubilari Skënderbeut dhe kemi zgjedh për projekt këtë temë. Me qëfar date do tjetë? Premiera nuk dhjetë, sepse do të punuat ende, kurse planet tjera kuptuat do të kemë disa koncerte në Kroaci, sepse këto janë të konfirmume nga Ministria Kulturës. Jemi në biseda të arbreshti Italis, të të janë sa më shota. Nuk e di, nuk po muj me thonë që ka deshtue, sepse ne kemë pas ftes për Belgjik, me 4, dhe manë, pas nesër është ashtë të njësemi, në ka deshtue, sepse nuk e mujtë. Fatë këtësisht, këtë gjendje aktuale për të cilën, më falë drejtoj që po mundohëna me të ndihmu, fatë këtësisht këtë gjendje aktuale e vizave, liberalizimit vizave, dhe më thonë në këtë rast në e ka dëmtu dhe në samë në shota, për arsy se ne me pes korek duhet të thonim në Bruxelles, në festival në Bruxellit, mirë po përshka këtë problemeve teknike dhe afateve, termineve në ambasadën Belge, nuk kemi mujtë me realizu ende, edhe jemi ende në pritje, që do të bëhet realizimi këti hultimi, përshka këtë vizër. Kam kërku ndim nga Ministria e Punët Jashtme, ata më kanë premtua që do të lëshoj një notë verbale, mirë po sa kënë qenë Vulgari, nuk është lëshua ende, nuk është nënshkruur, sot të këshyrim, që ka përbohat, sepse termine që në kanë bëhë, Ambasada Belgje ka qene njoftuar shumë heret me 28 maj kembo kërkes për saktimin
e marrjeve të vizave, kurs nuk na kanë përgjegjë, na kanë caktuar termine që kemi qenë në Bullgari. Okay. Kjo është ajo. Unë sot deshta me kurcy vetëm prej pyetjeve që na japë një optimizëm kështu në zhvillimin e procedurave dhe krejt punëve dhe projekteve varësisht nga institucionet që kam këtu, me që kisha shumë qeft, flasim për çmimet, flasim për të arritura, ishte një lajm shumë i mirë që na gëzoi gjithë neve, po me që u vu në diskutim çështja e vizave, ky është një problem i cili na preokupon gjithë neve. E kur kemi parasysh se një ansambël si ju keni kaq shumë probleme, po çfarë mund të bëjmë ne qytetarët e thjeshtë? Gjithsesi, me që hynëm të problemet, Besniku është dhe kryetari sindikatës së ansamblit këngëve dhe valëve, a do të vëni në spikam disa nga pengesat, problemet, përveç vizave që ju keni brenda kësaj këti institucioni? E thellë të sot do ishte mirë të bisedon vetëm për suksesin dhe të mirët e atë arriturat e ansamblit, mirë po ku është e mira, është edhe e këto me keqë ose mangësia e problemet e ndryshme. Është shumë e vërtet që në mesin në institucionën shota ka ngeci, ka probleme të ndryshme, të natyrave ndryshme, sociale dhe sidomos sociale. Kërë është pyetjet e financimi dhe paga dhe trajtimi dinjitetshëm e artistëve për punën dhe nivelin që e bëjnë komiteti artistik. Mirë po, jo shpresojmë me që Ministria Kulturës, si institucioni përgjës që jemi në mbrellën e saj, me në fund kanë rritë të kuptojmë rëndësin dhe e komunitetit artistik, e në veçanti e thëmë për ansamblin Shota, që jemi në institucion që përfasojmë identitetin tonë. Jemi disa institucione të cilat jemi në mbrellën e Ministrisë së Kulturës, me të njëjtat halle, të njëjtat probleme, për trajtim të njëjtë të dinjitetshëm, mirë po, në respekt për gjitha institucionet, por e thojme në përgjësit plotë se ansambli Shota është një institucionet që përfason identitetin e kulturës, përmes vallës, kostumeve dhe muzikës. Prezentoni një gamë gjërë trevave. Andaj, dhe me thonë, me zhvillimet e fundit, 6 mujore që kemi pasë me Ministrinë e Kulturës, është një interesim i madhë për të shtyjë proceset për para, shqetësimet të cilat ne i kemi. Do më thonë, pagat të ngritën dhe të regulohet statusi me ligjë, si akti i parë normativ i veprimtarisë të komunitetit artistik, të njohjës e statusit të artistave, që të bëhet të regulohet ligjë. Me sigur që do të merë kohë kjo, mirë po përkraja është, dhe vullnete është, dhe shpresojmë që ta realizojmë sa ma parë dhe të tikëzojmë gjitha drejta tonë. Urojmë do të këtu në një periud të shkurtër kohore. Unë ju falendroj shumë që ishit me neve këtu në studio dhe në asollet po njëjtën atmosferë si që keni prezentu edhe në Bullgari në këtë festival ku ju sapo triumfuat 3 çmime. Ju përgëzoj shumë edhe ju dëshiroj shumë suksese. Nëse mund të lidh me fjallin e fundit të tuajen, emocioni në vend gjarës është shtirë të sillet në studio. Është një mangësi që mund të them që mungon në funksionimin tonë dhe të media që në përdalim për shteteve tjera ku që gjithmonë kanë televizione me vete, neve na mungon ai moment ose ai veprim. Mirë do ishte që çdo udhëtim tonë në zyrtar që kemi, që përfaqësojmë shtetin, të jenë edhe institucionet tona televizive dhe të marrin drejt për drejtë emocionin dhe ngjarjen edhe të sillen të spektatorëve jonë të institucionet tona të më të mirën të mundshme paraqitje. Me shumë kënaqësi presim ftesën në festivalin tjetër. Edhe ta sillim atmosferën live, e jo kështu mas dy ditëve, po gjithsesi ne e përjetuam emocionin. Tash nuk e di prej ndjesisë juaj, por ndjesia jonë ishte në nivelin më të lartë. Një fjalë, ftesë çdo herë. Po, unë e di që në konferencë Francës, nëse nishi ka qenë me neve, dhe kemi pas kaluar shumë mirë. Do të bëjmë përpjekje që t'ju përcjellim edhe jashtë Kosovës me shumë kënaqësi, me që e meritoni këtë gjë, e meriton edhe audienca jonë, edhe sukses edhe njëherë. Faleminderit shumë.